Ekipi do Rusak i Teutës ka realizuar një fitore të rëndësishme historike në Pallatin Fetiborova të Tiranës, ku ndrejt ekipit Goga Basket, duke u shpallur për herë të tretë fituese e Kupës së Shqipërisë. Teuta arriti një fitore të ndjeshme që riktheu te suksesi i kësaj kupe pas plot 54 viteve, pasi dhe fitoria fundit e tij kompeticioni i përkiste vitit 1965. Ndeshja dhoi spektakël që u shoqërua me plot emocione nga të pranishmit, të cilët kishin mbushur sallën sportive të Fetiborovës. Dhe përfundimi që entuziast për Teutën, që arriti të mposhtë ekipin e Gogës me rezultatin 95-81. Qelësi këtij suksesi, siç do vërejt, që loja e fortë dhe bashkëveprimi i shkëlqyer në grup. Lojtarët shprehen për emocionet që ndjen në lojën e zhvilluar për ta sjellë ata kupën për dursin, si dhe qartësinë që kanë tashmë për të kapur trofet e pritshme në Ballkan Ligë dhe kampionat, pas fitores që realizuan me një garë për oscilacione, por që zotërua prej tyre nga çdo kundërshtrim. It's a difficulty the game, very, very, Ishte një ndeshje vendimtare që u lut me shumë energji e pasion. Edhe skuadra përballnesh ishte shumë e fortë dhe kështu që jemi shumë të lumtur që fituam kundër tyre, duke siguruar dhe fitoren e Kupës së Shqipërisë. We are happy but we win the Cup of Albania. Kështu është, si thoni ju, është një fitore jashtëzakonisht e rëndësishme. Megjithatë, ndeshja ishte e lezuar dhe interpretuar shumë mirë. Fillimi i ndeshjes tillë është natyrshme që mund të ketë oscilacione, por në fund gara ishte komplet e jona në çdo pikë vështrimi. Atmosfera ishte e zjarrtë, Teuta pati shumë mbështetës. Sa ndikoi kjo te kjo performancë? Absolutisht, ndikon shumë në ndeshje tillë, sepse publiku dursak pranëndjek hap pasati, si në Ballkan Ligë, si në ndeshjet e kampionatit. Kështu që fitoria dedikojmë edhe atyre. Pas të trofeu ka mbështypjen që Teuta ka ambicjet e mëdha, jo vetëm në Shqipëri ku synohet edhe kupa, Superkupa, edhe kampionati, por në Ballkan Ligë ka ambicjet e më të mëdha. Keni arritur në final four. Është hera parë që një skuadër shqiptare shkon në finalet e Ballkan Ligës. Për ne është jashtëzakonisht e rëndësishme prezenca këtu dhe ne do të bëjmë pamundën të korrim në rezultat pozitiv. Nërsa për të ardhmen, rruga është e hapur për gjithçka. Vjen Superkupa që themi se ta prim edhe këtë në shtëpi, pastaj kampionati është i hapur. Çelësi i suksesit i kësaj të ute. Kolektiviteti, grupi, puna që bëjmë në palestër, atmosfera. Ndjem me të vërtet, ndjem serios, ndjem që e dojnë basketbolën dhe punojnë çdo ditë në palestër. Po, ishte me të vërtet një emocion i veçantë të ngresh kupën për ekipin e qytetit tënd, si kapiten është diçka e pashpjegueshme, një emocion shumë i veçantë. Pjesën e parë patëm shumë probleme me kapjen e topave në tabelë dhe kjo na dëmtoi domethënë në pjesën e parë, por në pjesën e dytë bëm një punë më të mirë në mbrojtje dhe në kapjen e topave në tabelë dhe mësuan vazhduan me të njëjtën efikasitet dhe kjo bëri diferencën. Ku mund të arrijë kjo Teut? Kjo Teut ka si objektiv të arrijë 3 trofet kombëtar. Ky është objektivi. Po në Ballkan Ligë keni bërë performancë mjaft mirë? Ballkan Ligë kemi arritur objektivin edhe tashi presim për të vazhduar Final Four. Po, ishte një ndeshje luftuar me thënë drejtën. Ishte nga fillimi në fund. Në fillim e filluam pak dobët, por me kalimin e kohës arritëm të shprehim cilësitë tona. Duke ditur që jena për momentin ekipi më i mirë në Shqipëri dhe arritëm ta merrnim kupën, ta sillim durës më shumë vitesh. Kush ishte çelësi i këtij suksesi? Çelësi ishte mbrojtja fort 252 dhe loja si ekip. Pas suksesin kupën e Shqipërisë, ambicjet vazhdojnë dhe rriten, sigurisht kampionati, por edhe në Ballkan Ligë. Për para kampionatit kemi Superkupën e Shqipërisë dhe Final Four e Ballkan Ligës që shpresojmë bëjmë më të mirë dhe të paraqisim Shqipërinë dinjitisht në Ballkan Ligë, sepse siç dihet me futën 4 më të mirat. Yes, no, this is my second trophy with Toyota. I won a Super Cup last season, so I'm very happy. It was Ishte një ndeshje e vështirë dhe shumë e luftuar. Vuajtëm disi, por në fund ja dole me sukses. S'duhet të ndalemi që të vazhdojmë kështu, pasi dëshirojmë që të fitojmë të gjitha trofet, si kampionatin dhe Superkupën. Pa dyshim që pritshmëri tona janë shumë të larta, dhe fakti që ne jemi bërë pjesë e ekipit të regon seriositetin që ka klubi në investimet e saj, ku jo vetëm merë cilësin apo çdo gjë tjetër, por merr edhe përvojën dhe eksperiencën. Dhe ne për këto ndeshje jemi këtu, për të dhënë kontributin ton maksimal që të fitojmë trofe. Pa dyshim që pritshmëritë tona janë shumë të mëdha dhe ne do luftojmë që të marrim çdo trofe të mundshëm në Shqipëri dhe të pse jo të bëjmë një
tashi që jemi matematikisht të kualifikuar Final Four, të bëjmë maksimumin për të arritë, për të shkrujt historinë me sa mundësi kemi. Dalim tek ndeshja sot, në fillim dy periodat e para hasët vështirësi, me gjitha të në të tretën përmbysët gjithçka dhe administruan rezultatin. Kush është çelësi i suksesit ekipit të kësaj ndeshje? Mendoj që ekipi jonë të regoj një maturi dhe përvoj në fush, jo vetëm teknikisht, për dhe taktikisht, duke shfrytzuar gjitha situatat në maksimum. Entuziasmin nga pallati fetiborove të Tiranës me fitoren e kupës nga Teuta Basket, tifozëria Dursake solli drejt sheshit para bashkisë së qytetit në orët e vorë të mbrëmjes, ku do festuan në mënyrë spontane. Ishte një entuziazm legjitim pas sjelljes së kësaj kupe pas 54 viteve në Durrës. Sipas historikut, Kupa e Shqipërisë është fituar për herë të parë në vitin 1956 nga Dursakët, më pas në vitin 1965 dhe tashmë 54 vite më vonë, në vitin 2019 nga Teuta Basket. Fitore kjo që do thotë, një fitore historike për qytetin dhe për ekipin e Teutës. Kjo kupë është një fillim rrugëtimi i mbarë drejt objektiveve që kanë ndërmarr në kompeticionin e Ballkan Ligës dhe në kampionat. Rezultatet e deritanishme e rendisin ekipin e Teutës tashmë si ekipin më të mirë të vendit.